temperatura janë të larta. Njëjtë edhe puna dhe vullneti i futbolistëve të Mitrovicës. Minatoreve në dy sezonet e fundit ju mungoi titulli i kampionit, ashtu sikurse trajneri Seide Onbashi, që u kthye në krye të ekipit javë më parë pas aventurës në Finland. Pata ofertë edhe nga klubi më i madh në Finland, HJK Helsinki, pata me shku atje me një prill me nënshkru, po kisha marrveshje me Bekon, pasi ata për një muj ma bënën edhe vizën e sportit. Për shkaqe familjare, kam vendos të kthehem në Mitrovicë. Në krye të misionit të ambashit është kapitenja Kaltrina Biçkaj. Misioni ynë besë se dihet, kemi për qëllim me rikthy titullin kampion pasi që tashë 2 vite na ka mungu edhe me vazhdu me fitimin e kupës. Bashkë me sulmuesën e gashme për sfidat e radhës është edhe anësorja Endrina Elezaj. Jemi një grup shumë i mirë, jemi mobilizuar mjaftueshëm mirë, kemi marrë përforcime, 3 përforcime, 2 prej kundërshtarit direkt. Kemi filluar fazën përgatitore edhe më herët. Një nga 3 përforcimet është Shkurte Maliqi, që vjen nga kampionja aktuale Hajvalia. Jam e lumtur që ku morë dhe në ekipin ku kam luajtur 3 vite e gjysmë këto, jemi bërë kampion, kemi marrë pjesë edhe në Champions League. Synimi jonë është të shpollemi prapë kampion, të morëmi pjesë në Champions League. Seide Onbashi me Mitrovicën fitoi 3 kampionate dhe 3 kupa, gjithashtu bëri historinë duke kualifikuar në vitin 2019 për herë të parë një ekip kosovar në Champions League.